2 metra apo 3 metra, po pikërisht janë strukturat e pushtetit vendor dhe qendror, të mbështetura nga mjetet e ushtrisë dhe të emergjencave civile, që kanë bërë të mundur të hapur këto rrugë. Dhe hapur, unë të thash, sot është hapur rruga në komunën e Kalisit, që nuk e din nëse e din ku bjen, po një ndër zonat më të vështira për të hapur rrugën. Pra, do të thotë që ka vaj Kalis rruga, eh? Se është hapur sot, sot është hapur. Dhe në detaj. Pra, do të thotë që... Ta mbaroj zoti Zorba se... Ne kemi trajtuar, dhe me mjetët dhe mundësit që kemi, i kemi trajtuar zonat si pas shkallës vështirësisë, dhe atje ku nuk ka qenë mundur, thash, kemi filluar pikë së pari furnizimin me mjetët më domosdoshme jetesë në përmjet operacioneve aerore, dhe normalisht, sa po të bëhet e mundur afrimi në segmentet rrugore, do t'ju që... është situatë shumë emergjente? Nuk është shumë emergjente. Është temperatura shumë eftot, sot, po. Kërkohet më shumë, kërkohet mirë kuptim për përdorusit e rrugve, sepse nuk e kanë dëgjuar mirë mesazhin, se ndërkohë që drejtoria përgjithshme e emergjencave civile ka variuar që nga data 2-3 e me radh, rruga e kombit ka pas më shumë lëvizje se më ngushtë. Sepse kurioziteti dëborës, po çfarë do bëjmë njerëzve ne që duan të shkojnë këtë dëbora? Ama nisën qytetarët pa zinxhir. Përdorusi rrugë pa zinxhir. Po të shikosh një karakteristik, të gjitha intervistat që janë bërë qytetarëve kosovarë në makinë kanë zinxhir. Kur i është bërë intervista qytetarëve shqiptarë, asnjë zinxhir në makinë. Ka të bëjë me kulturën. Çdo zinxhir ai për çfarë ti marri? Po për çfarë ti marri? Një herë në 50 që bie bor. Ai duhet të ketë pjesë makinës. Popullit shteti është në rregull. Një element tjetër që ishin nga masa të Andalusia. Vetë prit. Okej, më fal. Është se pak a shumë ndoshta nuk është e kapshme për publikun me që jemi situatë me borë, por ne jemi në kushtet e një thatësire. Thatësire hidrologjike, muaj dhjetor ka qenë me shumë pak reshe, ashtu si viti i shkuar dhjetori ka qenë rekord pas reshe, dhe jemi në thatësire edhe meteorologjike, por edhe hidrologjike, dhe kjo është problematik për burimet ujore. Po. Një kjo, është shumë rëndësishme. E dyta është në kuandrin dhe në atë ndihmës që mund t'japi media për publikun, duke vijuar me atë që ka po thoshte zoti Shemsi, ne kemi shumë qytetarë që rendin ato zonat malore për të parë borën. Dhe çka kam vënë re është një padije ose një lloj mosnjohje e publikut që shkon në këto zona dhe nuk përdor syze. Mospasja dhe mos përdorimi i syze shkakton dëme të mëdha për shikimin, katarakte, po, ju e keni parë si ta vendet dhe reflektimi dhe sasia e energjisë reflektohet është dëm sjellse për syt, për shikimin, krijon katarakte deri në humbjen e shikimit. Pra, në emisionet e ndryshme të programeve të ndryshme televizive, i peshin prindër që ndoshta kishin syze dhe kalamajt pa syze. S'është një element gjatë, se nuk besoj se është. Ky është një element shumë i rëndësishëm që duhet mbajtë në konsiderat, humbja e shikimit nuk është ndodhur sot, po ndodh më vonë. Dhe dita është referuar disa humbjeve ose dëme në serat në fier, që normalisht kanë pikpamje meteorologjike, dëmi nuk vjen për ato arsye që përparaqiteshin, por duhet thënë që nëse në fier ka patur temperatura -9.4 apo 9.6 dje apo sot, temperaturat brenda në serë shkojnë -12. Prandaj ata fermerë që nuk kanë informacionin e durë nga specialistët, duhet që në këto kushte, jo vetëm për ditët që jemi, por dhe për ngricat që do vinë në ditët e ardhshme, duhet që serën të hapin. Po. Masa e ajrit qarkulloj. Nëse e mbajnë serën e mbyllur, dëmi do jetë më i madh se sa kur kanë serë. Po. Ju ndërkohë mund të vazhdoni të na dërgoni në opinion TV Klan.